njëherë në 4 vjet ata kanë një armë shumë fuqishme që quhet vot. Kanë një instrument, se ndoshta armë nuk është fjala e duhur, por kanë një instrument shumë të rëndësishëm duart e tyre që quhet vot. Një vot e cila atë ditë është e barazvleshme si për atë që është president Republike, si për atë që është kryeministër, si për atë që është deputet, ashtu dhe për atë që është njeriu më i thjeshtë. Çdo votues shqiptar ka një votë. Dhe duke lënë më një anë tifozërit e verbra politike. Tifozërit që bëjnë sikur janë verbra sepse kanë të lidhur interesat ekonomike me ato grupime politike, ne duhet të trokasim në çdo derë qytetarëve shqiptar, qytetarëve Tiranës, qytetarëve në si shtat. Për të zgjuar ata, për të ndërgjeshuar që 25 qershori është një mundësi shumë e mirë që me vot lirë, me vot demokratike, të kontribojmë gjithë bashku për të bërë një ndryshim sa do të vogël në politikën shqiptare.